Në ardhur për të vizituar ambientet e televizionit sot shtat në lëndën e teknologjisë. Dhe sigurisht për të parë, jo vetëm ambientet, por me çfarë teknologji është punuar në gjithë këto vite në televizionin sot shtat, si është avancuar, dhe sigurisht shoqërohen edhe nga profesori tyre, zoti Petri Demiraj, i cili ka qenë një nga themeluesit e televizionit sot shtat në Pogradec. Nëse ka njëri i cili ka vendosur antenën e parë te këtij televizioni, ai është profesor Petriti. Kështu që unë falenderoj shumë që sot nxënësit sot në sot shtat, emisionit besoj ishte i paparashikueshëm. Faleminderit edhe urdhëroni te mikrofonin dhe mirë se erdhët. Faleminderit edhe juve. Nxënësit e pritëm me shumë dëshirë këtë propozim që u bëra unë për të vizituar sot shtatën nga pikpamja teknologjike, pasi këtë lend jemi duke zhvilluar bashkë me maturantët e shkollës qeshtë për këmizë. Për të mos e zgjatur, desha t'i bje shkurt pak historiku të këti televizioni. Eshtë televizioni nga më të parë, bile licenca e televizionit sot shtatë, eshtë mba numëri një, si televizionet private në Shqipëri, në eshtë hapur në tetor të 1998-ës. Me ndonjë në të kushtet të vështira, këtë televizion u hapë me teknologjinë më të lartë të kohës. Ishten të televizionet e para dhe në të kohë nuk kishte televizionet të tjera private që të mbulonin apësirën mediatike shqiptare, kështu që televizionin sot shtatë mbede nga më të shikuar. Transmetimi mbulon të rrethet në Pogradecin të kohështës të Bilishtit dhe licenca është do më thëmë për të 4 rrethet bashkë me Ersekën. Dhe me njerë u vendosë teknologjia e duhur, teknologjia e kohës, në të kohë nojë me sistemin e kamerave VHS që në të vërtetët ishin të reja për atë kohë, registrimin behej e shprejtuar në lenën tuaj behej me shirita ferromagnetiki, do me thënë me video, po video të shtrejtën të jasët e parë, të gjitha këto erdhen nga importi. Pajisit e transmitimis të gjitha erdhen nga importi dhe u montuan këtu nga një grup i kualifikuar punojësish bashkë me mua dhe dolim në transmitim me kualitet e lartë që në ditë të parë. Si shikoni, tani televizioni ka ndryshuar shumë, është era digitale tani që duke ka aplikuar këtë televizion për të futur në paketat digitale të rajonit, regjistrimi bëhet me, jo me ato kamerat e vjetra VHS, por ka ndryshuar, regjistrimi është i tërë digital, transmeton televizionin një paketë digitale kablore të APCOM-i dhe së shpeti futet edhe në televizionin, në paketën e televizionit shqiptar, bashkë me pak televizionit të tjera lokale që ka Shqipëria. Si shikoni, mjediset e televizionit sot shtatë kanë qenë nga më të mira që kanë patur televizionet lokale në gjithë Shqipërinë, pasi ne kemi parë, bile kemi shkuar e në Maqedoni, dhe mjediset e televizionit sot shtatë kanë qenë nga më të mirat. Duhet thënë që në fillim që ka qenë kontribut i pakursyer dhe me shumë pasion i pronarve të këti televizioni, ndër të cilët rolin kryesore ka Bajram Fezolari, Lirin Fezolari dhe sidomos baba i tyre Feridon Fezolari, që kanë qenë të përkushtuar për të ngritur e për të mbajtur më kemë këtë televizion si ndër më të parët. Si shikoni, studet janë të mëdha, të bolshme, maturantët. Kur tas kishë linur ende, televizion ishte hapur. Shumë maturantët dhe gjimnazistët Pogradecit kanë kaluar në këtë televizion, kanë në vend përvojnë e tyre, kanë mësuar, kanë ecur dhe janë berë gazetarë të vërtetë dhe sot punojnë ose këtu, ose kanë ikur në drejt të ardhme së tyre në Tiranë e gjithke ku punojnë dhe punojnë me kualitetin e duhur dhe janë përsëri mbeten ndër më të mirët. Si që shikoni, transmitimi ju thashë që tani, nga transmitim analog që bej për para, deri në janar të këti viti, është ndër prerës, sepse është një projekt kombëtar bile europian, dhe transmitimi bëhet vetëm digital. Këtu është studioja e madhe e lajmeve, që ne e ndërpreme dhe gazetarin ton, Artina Lili, në emisionin e vetë. Dhe, si që shikoni, për balë jush janë kamerat, që punojnë në papushim, qoftë këtu, qoftë dalin e në teren, bashkë me kameramanët tanë, ma tanë është studioja ku bëhet montazhi, si që shikoni karsi, dhe mjediset të tjera të cilat i vizituam pak për para. Unë jam i ri, kur i thonë fjales të televizioni, por ju keni qënë
qysh kur kjo ishte fosh, kur e thon fjalës. Ato studiot që janë ndër matan, ato zyrat bëjnë namje, edhe bërtisnin njerëzit apo jo. Po, unë u thash edhe nxënësve, i çova pak përpara aty, dhe u thash që në ato studio punonin njëkohësisht 6 përkthyes. 6 përkthyes, të 6 ishin të punësuar këtu me sigurime shoqërore me të gjitha. Të gjithë me kufje në vesh. Ishte të ralla momentet që mund të gjeni pa kufje në vesh të përktheni, sepse përkthimi ishte një nga detyrat kryesore të ditës dhe të gjitha emisionet atëre prodhoheshin vetë. Bile ne përkthenim me cilësi të lartë dhe me i titronim emisionet dhe i dërgojmë me televizionin e tjera. Mirë, po më pas u gjetë një zgjidhje më e mirë që përkthimi bëhet i përqendruar në Tiranë dhe kostoja. Që bëhet nga RTL, ja, në mos gaboj. Po, nga një rrjet i përbashkët televizionesh dhe kostoja e emisioneve është më ulët që i marrim lart nga Tirana, domethënë. Po gjithsesi duhet të dini që mbajtja e televizionit kërkon një kosto mjaft të madhe, jo vetëm nga investimet teknike që bëhen dhe rrogat e punonjësve, shpenzimet e tjera, por kryesore është blerja e programacionit që do të transmetohet. Çdo minutë këtu ha lek. Emision, ha lek. Lek, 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 lek. Blien, para. Çdo sekondë që transmetohet këtu duhet ta blesh, që ta transmetosh. Nuk është ashtu si bleva një disk edhe ajde në shtëpitave transmetoj. Nuk e transmeton dot. Të kap ligji me njëherë, kështu që të gjitha. Është 3 milion lek xhoba, kështu. Ose do të prodhosh vetë, ose do t'i blesh, ose të marrësh nga arkivi. Sot shtata ka një arkiv mjaft të pasur, sepse ka një historik shumë të gjatë, dhe ky arkiv tani është administrohet më së miri, është kthyer pothuaj gjithë në përmbajtje digjitale për t'u manovruar e për t'u vënë në transmetim në kohën e duhur. Petrit, se do kalojmë tek pyetjet e nxënësve, por kam thonë disa pyetje se. Vetë sa më erdha këtu në mënyrë një herë në emision, e kam dhënë mikrofonin. Këtu sot shtata ka bërë transmetime direkte. Shumë vite më përpara, apo jo? Kur topi nuk ishte hapur ende, klani kishte pak muaj që ishte hapur, sot shtata transmeton dhe live ndeshje nga stadiumi, apo jo? Po, po. Dhe çudit është njerëz. Ishte një moment që më doli nga mendja, po në të vërtetë... Pra nda jam këtu. Përben raste shumë të ralla që si televizion e hynë që ka patur pajisje dhe punonjës të shumë të përkushtuar që realizojnë transmitime direkte. Direkte, po direkte nga largë. Do më thënë, ndeshjet e stadiumit ne kemi transmituar direkt, fushatat zgjedhore i kemi transmituar 4-5 ditë pa u fikur fare kamerat, që aty të gjithë njerëzit shikonin kutit kur hapeshin, kur nëmbrojshin votat, të gjitha në mënyrë krejt transparente, emisione direkte nga Odeoni, sa të duash, emisione nga Teatri Kuklave, e mera, do më thënë, emisione direkte këtu kanë qenë pjesë e vazhdushme, shumë koncerte organizonte sot shtata në Odeoni që që jo vetëm që organizonte teknikisht realizimin e tyre, por edhe investoj edhe për aktorët e për këngëtarët që do të vinin nga brenda vendit ose nga jashtë vendit. Do më thene, historiku i televizionit sot shtat, historiku për teknologjik për të cilin pëlqen të flasë më shumë, dhe historiku i të gjithë përmbajtjes është mjaft i pasur, dhe sot përsëri kemi këta djemë të rinjë që e kanë marë përsi për këtë punë dhe janë vërtet mjaft të talentuar, dhe përveç këtyre presim që edhe ju sa po të dilni nga bankat e shkollës të aktivizoheni në këtë lloj. Edhe pa dalë nga bankat e shkollës, dyert janë të hapura këtu, edhe pa të vijnë hapur. Këtu do të gjeni gjithmonë mbështetje të personelit që punon këtu, të punonjësve dhe të pronarëve, për ata që kanë talentin e duhur, qoftë gjatë kohës që do vazhdojnë shkollën në Tiranë, qoftë edhe pasi të mbarojnë atë. Petrit, kush ka qenë, le themi, programi i parë që keni bërë kur televizioni sot shtatë sapo është hapur? Nëse e mban mend, nëse se mban mend. Programet e para ka qenë lajmet informative. Do të thënë, meqense ashtu të përmendet edhe emrat e gazetarëve të parë që kemi pasur, megjithse si përkasin pjesës teknologjike me cilin jemi ne, do të thënë ka qenë. Ti ke qenë drejtor këtu, kështu që një është shumë mirë. Gazetar ka qenë Astrid Sulemani, ka qenë dy zonja nderuara, Tinka dhe Bruna Tinçia, që sot është kryeqendra kulturore. Tinçia dhe Bruna Shkurti kanë qenë montazhier Agim Laceri nga të parët, Lajdi Gusho, ka qenë Albina, që është një gazetare mjaft me përvojë dhe shumë e mirë, ka qenë pastaj Ilir Shyta, që është edhe sot. Mimoza Koçiu, që të mos harojnë ndonjë. Anila, ëh? Anila Betollari. Betollari. Shumë, do të thënë ishte një skuadër e madhe. Nëse sot ne jemi 7, 8, 9 deri në 10 veta, atëherë ka qenë shumë apo. Përkthyese kanë qenë njëkohësisht disa përkthyes. Thashë 5-6 njëkohësisht. Që nga Eva
Gusho, Denisa Cici, ka qenë Kela Gusho, ka qenë ai... Tash që mos harroj me emra, se do ju ngele teatri, më mirë ti përshëndesim gjithë kështu. Le ta themi. Ka pas ngjarje interesante, kam përshtypjen, edhe në 97-ën që televizioni i ka mbuluar. Intervista më duket ekskluzive me Pandeli Majkun atëherë, si kryeministër. Pastaj ju më vonë shkuat në Kosovë kur u shpall edhe pavarësia bashkë me grupin e xhirimit që kanë qenë këtu. Pra keni ndjekur një sër ngjarje të rëndësishme. Kosovës i kemi ndjekur me shumë përparësi, sepse Pogradeci ishte një pjesë e arenës ku u zhvilluan ngjarjet me një numër shumë të madh refugjatës që erdhën dhe u mirëpritën. Këta ishin vegjël atëherë, ose s'kishin lindur, si bie? S'kishin lindur, ishin... Më falë viti, 99. Sa vjeç keni ishën atëherë? Hiç. Okej, se kanë padrin e diellit. Në atë kohë mirëpritën shumë refugjatë nga Kosova që u strehuan në qytetin tonë, në familjet e qytetit dhe në një pjesë të përqendruar të tij. Ne i transmetuam të gjitha, transmetuam në fushat ku ata u strehuan, ku në fushimet që u vendosën. Pastaj në shpallin e Republikës së Kosovës ka qenë një ditë e ftohtë që ne me Genti Blacerin morëm përsi për të shkojmë. Edhe kemi shkuar në një mënyrë kështu, ngulëm këmbë dhe shkuam aty megjithëse edhe karta s'kishim për të udhëtuar, me forcë kemi kaluar në Dogan, me forcë, që shkuam aty dhe ishim pjesë e ditës që u shpall pavarësia e Kosovës, një ditë të ftohtë të 17 shkurtit. Dhe ishte një festë e madhe për të cilën është bërë një dokumentar. Nuk pam asnjë grup tjetër nga Korça, nga rajoni tonë që ishte përveç nesh. Domethënë janë ngjarje historike shumë e shumë të tjera se në fakt artini të zengushtë se ne vim për tjetër gjë ai na pyet. Mos jetë kujtim dhe hap arkivat. U thash ku ta gjej se s'kam pasur asnjëherë në emision. Kështu që falenderoj që erdhët sot. Domethënë ka shumë ngjarje të tilla, emisionet e para kanë qenë informative, kanë qenë disa emisione që erdhën shumë njerëz konkuruan në fillim këtu. Dhe të gjitha emisionet e transmetuara. Tani kanë përshtypjen që kur vini bëni aplikime ishte të rrept ju edhe këtu apo jo. Aplikimet ne shumë prej tyre ne ishte kishte edhe nga ata që ikin duke qarë. Ishte një grup që të përcaktoi se kush do të merrte pjesë në fillim në hapat e para të televizionit dhe vërtet ishte një hapje e mirë, një vrull e vrullshme, kjo që filloi televizioni, një start idejnje për një televizion rajonal si ky i Korçës. Dhe kështu vazhdoi më pas. Keni në pyetje? Kush ka pyetje, japi mikrofonin. Nga pikpamja teknologjike, në një gjë. Jo, mbajti Petrit se dëgjoj të tonë. Mbajti se ti do kthesh përgjigje. Keni në pyetje? Aty. Nëse i bëhet ata rajonin. Nëse nuk bëhen transmetimet në atë periudhë. Po. Me çfarë frekuencë startuan të gjitha programacionet në sot? Po, është pyetje vërtet teknike. Transmetimi bëhet në sistemin europian, me normat europiane të transmetimit dhe në kanalit në bandën UHF që quaj atëre. Ne zgjodhëm kanalin 27 për Pogradeci dhe 36 për Korçën. Në atë kohë punoj në kanale televizive transmetimit të bandës UHF. Këto i zgjodhëm ne, sepse në fakt zgjithim këtë dëshim, sepse zona ishte pothuaj bosh, vetëm kanalit Maqedona se ishin këtu dhe të vësheja. Rëtëshe Korçën. Jo, apo si ishte ende rreth Korça. Jo, s'kish filluar as Korça, s'kish filluar, s'kish filluar, vetë ne kemi filluar para Korças. Kështu që ne zgjodëm kanalet që na u duken më të përshtatshme këtu, të cilat i miratoi RT-ja në Tiranë, institucioni që miratonte këto AMA që është sot, frekuenca dhe kështu morëm licencën e parë. Deshëm që të transmetojmë jo në mënyrë pirate, por të ishte një institucion serioz që në hapat e para të tij. Tani në bandën UF nuk punohet me, që në datën 8 janar të këti viti janë ndërprerë transmitimet. Punohet vetëm në paketat digitale. Me teknologjin që kemi folur, edhe për parësit e kësaj teknologjie, ju i dini. Po. E dhe të gjia që gjatë ditës, sa minuta ju jeni direkt ose live në transmitim? Mi saktë, është artini për këtë, por që një emisionin të cilin jemi në sot është direkt, është ka rreth 2 orë transmetim artini që i ka të përditshme këto. Pastaj mbas dite zakonisht çdo gazetar, që janë gazetarët e tjerë, e kanë nga 1 ose 2 emisione çdo javë që i kanë periodike. Gjithashtu edicioni i lajmeve është gjithmonë është direkt, që jepet në orën. Më përpara ka qenë direkt, tani bëhet i regjistruar.
Edicioni lajme bëhet i regjistruar. Edicioni në orën 6. I orës tani është zhvendosur në orën 7, diku ka qenë 6, ka kaluar 6 gjysmë, sot është në orën 7. Është, domethënë ai nëse regjistrohet, regjistrohet me punën e çerekorit. Regjistrohet për shkak se tani bëhet me kroma, besoj ti e di. Punohet me kroma, po. Duhen disa pajisje të shtesë tani me teknologjia kroma është e tillë që ti mund të jesh aty, por nuk shikon, nuk duket sfondi i gjelbër, por mund të vendosësh në atë sfond çfarë duash ti. Kronike, çdo kronike që ti dëshiron brapa. Pra, në transmetimin live jemi për momentin, sot shtata transmeton vetëm tani në mëngjes, që jemi live, kur i thon fjalës, pra nga ora 8 deri në orën 10. Pastaj pjesa tjetër e ditës janë programe ose le të themi të blera që bëhen blerje të çdo vit, sepse vjetore janë drejta po, për mos gaboj. Shumë të keni bashkëpunime me programacionin gjermane apo RTL? Kan qenë dikur shumë ato me RTL, me dokumentar tani nuk janë, ëh, më duket edhe çevele. Tani nuk janë, nuk është kemi në një vit, dy vit, më duket që nuk është se i transmetojmë ato lloj dokumentarësh. Po. Dhe kam shumë, është filme, pjesë filma shqiptar, janë dhe filma seriale për shembull. Ka qenë një bukur tani, po përpiqemi të rikthejmë sërish serialet. Shumë shpejt me disa blerje që kemi diskutuar dhe mbrëmë me shefin do të cilin disa produkte të mira. Ka qenë një Prison Break, në mos gaboj, e ka qenë shumë i bukur, apo jo, Petrit? Edhe ka pas disa seriale, ka pas dhe disa seriale, inshallah se është i shtrenjtë që ta blejmë, sepse janë shtrenjta. Edhe ka qenë disa seriale spanjolle, në mos gaboj, por tani i kanë zvendësuar pak këto seriale turke. Që i kemi përkthyer këtu, një serial e kemi blerë në Shkup, është blerë shumë shtrejnë ta i, u përkthyer këtu me 165 seri, është përkthyer i gjithi këtu. Edhe është qituar të televizionet e tjera, në mos gaboj. Dhe u titrua me shumë profesionalizm dhe disqet u qua në gjithë televizionet lokale të Shqipërisë. Ka shumë dhe si studio prodhimi. Ishte prodhimi të tëri, përkthimi ishte i gjithi i yni. Përkthyer si kryesor, në atë kohë ka qenë Dorian Kuqo që përkthente me shumë cilësi, me shumë cilësi. Dorian ishte djalosh nga Zervaska. Nga Armenia. Nga Armenia. Një djalë shumë i talentuar. Dhe, por tani, si thashë, ka dalë, është më lirë të i blesh të përkthyera nga studiot profesionale të Tiranës. O të bëj një pyetje unë, një vend, kush do të më përgjigjet njëherë? Si e shikoni televizionin sot shtatë në Pogredes? Pra një mendim tuaj, çfarë duhet përmirësuar këtu? Kush do përgjigjet? Ka ndonjë përgjigje ndonjë? Na thoni kritika më përse përmirësohemi ne kur marrim kritika. Po për sa i përket televizionit të shtatë për mendimin tim programacionit. Për mendimin tim duhet të pak më i pasur. Si për shembull. Domethënë të vendosë sa më shumë dokumentare, programe të tjera për shembull për të rinjt apo edhe seriale të ndryshme, filma, shumë. Përveç filmave shqiptar, arkivës shqiptare, dhe të ketë një arkiv sa më shumë të filmave më të rinj, të huaj. Përveç saj edhe tjetë pak më modern, për shumë të krahasohet, të ketë pak më shumë konkurrencë në lidhje me televizionet e tjera. Të ishte të qka më e bukur. Për shumë, nëse ti, ja, i vetëm një sekundë, nëse ti të the emisione për të rinjtë, do vjeti ta bëj emision për të rinj? Do merja pjesë. A, të kesh do merja pjesë. Do të thaj që televizionin së shtatë është zëri qytetit, në transmiton qëfar ndodh rreth qytetit tona, pra a i në informor rreth të rejave rreth qytetit tona, është në shumë pjesë, është lokal se sa komptar. Po sigurisht, lokal, a i është fokus jo, lokal dhe rajonal. Do t'jetë edhe pak më shumë modern. Kur thua modern, ku ti referohesh? Ku ti referohem, përveç, ju thash, përveç faktit të programacionit edhe përse përket strukturës së televizionit, apo të ketë sa më shumë prurje të reja, për vendimin tim, të ketë më shumë prurje të reja. Prurje të reja, po. Nuk do të ketë vetëm baza, një lësë në strukturat arsimuar, nuk do të ketë vetëm mësuesit që kanë që ndikur, po do të ketë edhe prurje të reja, kështë që... Pra, nga sa nga ju nga këtu, do të dëshironi të vini këtu të punoni, fjela një. Pse jo? Pa djemi pra, tani në aplikime dhe bëni prova. Të stajtojmë emisionet e reja. Sepse të ishte më mirë të kishim prodhim toni, se sa të blinim kaj shumë. Dhe shpenzonim kaj shumë para, kur i thonë fjallës. Se du të keni parasysh diçka që shpenzonim shumë para. Në blerin e programacionit që përmëndi Vajza, në më thënë, të blesh një muzik, do të thotë që për një vit, do blesh një hard disk me 2-300 muzika, Petri të mos gaboj, të cia do i përdorësh vetëm për një vit, pasaj si jam më tëndët. Në fund vitit mbaron kontrata
do të paguash sërish para. Do blesh edhe filma shqiptare kostojnë. Ata janë më të lirë, 20.000 lekë një film duket. Ne blejmë diku tek 100 filma, domethënë diku tek 2 milion lekë në vit. Dokumentarët po ashtu. Prandaj është më mirë të kemi sa më shumë prodhim tonin, kur i thon fjalës. Dikur punoi shumë këtu, ato zyrat që patande kanë qenë plot. Sot në fakt edhe disa të rinj që vijnë 2-3 ditë e kanë nuk mungon pasioni, realisht mungon pasioni. Nuk kanë pasion për të punuar. Ktu njerëzit edhe i zinte mëngjesi flinin ndonjëherë, mua s'm ka zënë ndonjëherë, por se nuk punohet më shumë. Por që realisht flinin këtu dhe lodheshin dhe hanin dhe të bërtitura kurse bënin punën mirë. Tani edhe Petriti ka qenë mirë rreth sa duket sot, po ta shikoni. Shumë kur vite puna tek rroga, domethënë ishte ai Petriti që ta qethe rrogën mirë. Kështu që në bazë punës, kush punon më shumë, kush punon më shumë merr më shumë lekë. Më me cilësi, por edhe shikoj vetëm sasi, por edhe cilësi. Të rinj që kanë ardhur sot, jo sot, por nga ditë për të aplikuar, mbas edhe për të bërë diçka, kanë qenë zero. Kështu që unë asnjëri nga ju s'kam parë këtu për shkakun. Thotë, "Ore, kam një projekt. Do të bëj një emision, kush do më ndihmoj? Do të bëjmë X gjë." Për shkakun shqyrë që solli Petriti se kishte vite ka shumë zëvës që. Faktori tjetër që në këtë kohë maturantët tentojnë për të aplikuar në universitetet dhe kjo ishte shumë kohë. U merr për pushtim, u merr të. Kan pasur 3 vite kohë. Viti i parë, viti i dytë, derisa për shkuar vit 3. Është mirë që paralel me te, ata që e kanë këtë talent dhe nuk u këdalë keqë atyre që kanë filluar këtë rrugë që herët, sot janë në këtë profil, janë në profile mediatike në Tiranë e gjithë. Do më thënë, njëri du t'i shikoj një kosisht të gjitha. Në base e artëmja e do njerit për jush, është... Shumë, kush ka ardhur këtu nga vajza dhe thotë që duat bëj me ty bashkë prezentimin e mësojmë gjithës? Asë, kush do vit t'a provoj? Dhe t'vi që nesër. Duhet di që janë të gjitha në gjendje ta bëjnë, vetëm se kanë ato përkufimet e maturantëve tashi, por që në të vërtetë... Barojnë i provimet në verë... Jeni me një klasë vërtet që është shumë klasë mirë, dhe që e kam e pasion të gjitha, jo vetëm këtë degët, po të gjitha, gjithë shka do më thënë, dhe me siguri këta maturantë nesër do të bëjnë vend në tyre, po do ishte mirë që në ky vend të ishte për disa për e tyre në... Duat kujtoj Petrit, e njifni Roland Sarën sot ju? Njifti, Rolandi këtë e pas hapat e para. Apo jo këtë e? Me kroma e ka pas. Rolandi bënd të humor me Gino në këtu me pjesë të filmave. Sa të duash, po e këtar... Dhe me ato materiale fitoj edhe shkollën, tek Akademia Arte. Gjena i Korqës, Davis Gjerau, këtu janë bikan bërë registrimet e para. Këtu për më vojsh. Se po të filosh të arrojmë disa dhe nuk del mirë. Tjetër se kini... Kini në Se diu që zdojnë shkojnë mësirë, bërin e pyrjet e një. S'keni pyrjet tjera. Mirë, atëre, ta falenderojmë drejtuesin e emisionit Arsina Lili që i morëm gjithë këtë kohë, këtu në futit. Jo, unë ju falenderojnë shumë që e erdhët, sepse na i bëtë ndryshe këtë të hëllë. Administrator të televizionit që me shumë kënajsirë të nduan kërkesën tonë, dhe të premtojmë që në këtë derë, në këto shkallë, do të ngjitemi shpesh edhe herë të tjera. Në base me projekte. Ju mi presim me projekte. Faleminderit Petrit. Shikojmë një herë mjediset këtë teknike të... Do t'i shikoni, pa tjetër, do që do t'i shikoni. Mirë miq, ku e kam kamerën këtu. Ishim me nxënës të shkollës Gjergj Pekmezi, me maturantët, të cilët vizituan në ambientin e televizionit sot shtat. Faleminderit shumë Petrit dhe Miraj për gjitha shpjegimet që ju dhe, edhe unë mësova disa gjëra të cilat nuk i dija. Dhe sigurisht mirë presim çdo të ri cili ka dëshirën e tij për të pasur një projekt dhe për ta zbatuar këtu në televizionin sot shtati, dyert janë të hapura. Ashtu siç do të mundohemi, siç morëm dhe disa kritika të vogla për të shtuar programacionin edhe për të rinë, kur i thon fjalës. Vetëm një hapësirë muzikore, rikthehemi sërish pas pak në studio, qëndroni aty. E kemi pak vonuar pjesën e shtypit ditës për sot, por kishim të paftuarit, kështu që pas pak në shtypin e ditës.